Kemi rikthyer, me edicionin qendror të lajmeve, por në këndin tjetër, në këndin e intervistës, kemi lënë pas takimin e fundit me përkrahësit e ti të njërit prej kandidatëve të Partisë Demokratike, një takim të cilin ju e ndoqët drejt për drejt nga Pallati i Kongreseve, dhe jemi me zotin Zef Bushati, është kreu i Aleancës Demokristiane, sot me ne, për të përgjigjur të gjitha pyetjeve që ne kemi në hapësirën e intervistës mbrëmje në sot. Me zotin Bushati, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Do të flasim pak më vonë për garën në PD, duke marrë parasysh që është një nga ngjarjet më të rëndësishme politike të ditës, po kaq e rëndësishme është dhe ajo çka po ndodh në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Rinumërimi për qarkun e Lezhës, akuzat nga e djatha për manipulime, për marje të votave, Berisha të paktën sot në Facebook është shprehur me paratë të krimit edhe të drogës. Në konsideratën tuaj, çfarë është duke ndodhur aktualisht në KQZ? Si e shikoni ju rinumërimin? Po, unë mendoj se zgjedhjet përfunduan me datën 23 qershor. Kështu që tashti ne të rikthehemi procesit zgjedhor do thotë që ne përpiqemi që ta bëjmë pis atë çka ndodhi, të cilën edhe mjaft nga vëzhguesit apo partnerët ta ndërkombëtar e vlerësuan duke i konsideruar zgjedhje mjaft të mira që i krijojnë mundësinë Shqipërisë qoftë për të vazhduar në procesin e integrimit evropian, po qoftë edhe për të hapur një kapitull të ri në marrëdhëniet e Shqipërisë me problemet e shumta që ka brenda saj, por njëkohësisht edhe me marrëdhëniet ndërkombëtare. Tani gjithmonë kur dy palë janë në garë, dihet që njëra është fituese dhe gëzohet, dhe ajo që është humse normalisht që hidhrohet. Mendoj se akoma tek PD-ja ky hidhrim ndihet mjaft të thellë, dhe ata kërkojnë tani që në një farë mënyrë të justifikojnë mërzitjen, të justifikojnë humbjen e tyre. Atë mos pranojnë që humbja ka qenë kaq e thellë dhe kaq e drejtë. Pranojnë edhe humbjen, të fillojnë të i vendosin në ngjyrime kësaj humbjeje, qoftë edhe nëpërmjet këtyre akuzave. Megjithatë, zoti Bushati, a mendoni që transparenca e votës është diçka që i ka munguar proceseve tona zgjedhore, dhe nëse do ta shikonim në këtë këndvështrim, mund të ishte pozitive ajo çka po ndodh sot në KQZ? Transparenca është shumë pozitive, në qoftë se ajo transparencë do bëhet të tamam transparencë, po nëse edhe ata që e bëjnë transparencën nuk janë krejt të pastër, qoftë edhe ligjërisht për të bërë këtë lloj transparence, por edhe ata që e kërkojnë transparencën nuk është se kanë thjesht motivin për të qenë një transparencë e pastër se vërtet aty ka dyshime për manipulime zgjedhjesh, kështu që unë mendoj se një transparencë e tillë nuk i nevojitet, sidomos në këtë moment të vendit tonë, edhe këtij procesi zgjedhor. Akuzat të ndërsjellta, ju that për shembull disa akuza që i shkruan në Facebook Berisha, edhe që unë mendoj se janë akuzat tepër të rënda, edhe kërkojnë patjetër që të hetohet rreth atyre akuzave. Pra, ose duhet të mbajë përgjegjësi ai që akuzon pa fakte, pa baza, ose duhet të dënohet ai që vërtet mbas këtyre akuzave vërtetohet se ka bërë një manipulim të procesit të zgjedhor nëpërmjet këtyre elementëve që shkruan Berisha në Facebook. Unë mendoj se koha tashmë kërkon një kujdes të veçantë, sidomos këtë kujdes në radhë të parë e tregon duhet ta tregojnë ata të cilët kanë vite në politikë, siç është edhe rasti i Berishës, por edhe rasti të tjerëve. Ne jemi në Europë si vend, si popull, populli është shumë i lodhur, është jo vetëm tejet i lodhur, por edhe i mërzitur, gati ka ardhur në kufijt e fundit të shpresës, dhe mbas këtyre zgjedhjeve, sikur kjo shpresë lindi, rilindi me atë rilindjen që jo pak herë e ka cituar edhe Partia Socialiste dhe lideri Rama. Kështu që kjo rilindje u duk sikur të këta njerës por i kthente në një farë mënyre shpresën se do vinë disa ditë të tjera edhe vëndi do të regulohet. Dhe kur them do të regulohet, e kam pjallën tek kriza e madhe ekonomike, tek varfëria, tek papunësia, tek kriminaliteti, pra ka njësër elementësh të cilët janë shumë të rëndësishëm dhe që e bëjnë këtë popull që dëvuaj. Tani, në qofë se
të ka mbetur kaq shumë hatri se humbe, në fund fundit njeriu humbet. Edhe kjo nuk do të thotë si i humbe këto zgjedhje edhe dole jashtë politikës, ti përsëri shkon në një pozicion tjetër si politikan, në atë pozicion që quhet opozit, edhe normalisht nëpërmjet asaj opozitës ti bashkëpunon në një farë mënyre edhe me pozitën, pra edhe me maxhorancën. Unë nuk e quaj me mend këtë që po ndodh, por nuk e quaj njëkohësisht edhe me vend. Nuk duhet të ndodhë një gjë e tillë. Unë shoh se kutit po hapen, por ama në këto kuti nuk po vihen reja të manipulime. Unë nuk e di se ku e gjeti atë shifër prej 1200 votash Berisha. Të shohim ende Komisioni Qendror i Zgjedhjeve si nuk është shprehur zyrtarisht, ë? Pra ne nuk duhet të nxitohemi kështu, se ky lloj nxitimi asgjë tjetër nuk bën. Pra ndikon pikrisht tek ajo që thash, tek shpresa e njerëzve. Njerëzit fillojnë edhe mërziten. Prap i rikthehet ai lloj pesimizmi që ky vend nuk bëhet. Por ne po përpiqemi që ta heqin njerëzit këtë ide nga koka e tyre, edhe t'u japim besim edhe shpresë se po, ky vend mund të bëhet, dhe mund të bëhet pikrisht duke u vendosur rregullat e përcaktuara të lojës, në politik, po qoftë edhe në procesin zgjedhor. Si dolët nga zgjedhjet e 23 qershorit ju si parti? Besoj keni bërë bilancin, keni pasur mjaftueshëm kohë. Por për atë periudhë kohe që unë e drejtoj Aleancën Demokristiane, mendoj se duhet të jemi ndarë të kënaqur. Unë kam vetëm 2 vite e gjysë që e drejtoj këtë subjekt politik. Mbas 10 viteve që kisha ngritur një subjekt politik, u riktheva edhe një herë për kushtet që u krijuan mes demokristianëve për të ngritur pra këtë lloj subjekti, që edhe ky asgjë tjetër nuk është, po është edhe ky një subjekt demokristian. Brenda kësaj periudhe të shkurtër kohe mendoj se kemi arritur mjaft rezultat, duke e organizuar subjektin ton politik në të gjithë hapësirën shqiptare dhe ja edhe këto numrime për shembull të votave në një farë mënyrë flasin në kuptimin që përmendet në çdo kuti, në çdo qendër votimi, përmendet emri Aleancës Demokristiane diku me 1, diku me 2, diku me 5, diku me 7 vota. Ishte sa prisnit rezultati? Jo, normalisht që prisnim akoma dhe më tepër. Çfarë ndodhi? I kishte të rritur më shumë pritshmërit apo besoni që mund të ketë pasur shtrëmbërime të votës tuaj? Se ka shumë parti të vogla të cilat kanë pretenduar më shumë dhe realisht nuk e pranojnë një rezultat. Në këto zgjedhje ajo çka është më e veçantë se në zgjedhjet e tjera është potenciali i madh ekonomik financiar që është hedhur nga subjektet politike. Transparency International, kur foli, sidomos për elemente të korruptiv në vendin tonë, e renditi numrin 2 partit politike si institucione ku në gjirin e tyre ka korrupsion. Kështu që tani kur flasim për këtë lloj korrupsioni, normalisht që këtë korrupsion ne fillojmë dhe e emërtojmë duke pasur parasysh gjithë ato financa të cilat nuk e kanë atë transparencën e tyre. Edhe këtu mund të dalim edhe një herë ke Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që ato bëjnë transparencë votash, po kurrë ndonjëherë nuk kanë bërë transparencën e financës së partive politike. Miliona euro të hedhur në fushatë zgjedhore, miliona euro në për gazeta kemi lexuar, kanë pasur dhe kolegë politikanë të cilët kanë dalur edhe në ekranet e televizioneve dhe kanë thënë që janë blerë dhe vota. Dikush e ka dhënë edhe një shifër rreth 50.000 lekë të vjetra një votë. Pra, po të rrim edhe të mendojmë se si është vepruar në këtë fushatë zgjedhore, atëherë normalisht do të nxjerrim në një konkluzion të thjeshtë fare. Aleanca Demokristiane nuk e ka këtë potencial ekonomik. Nuk është në gjendje të blejë vota. Nuk është në gjendje të bëj banera, postera, të shpenzoj miliona, të bëj koncerte. Pra, ne nuk e kishim në mënyrë absolute edhe gara ishte e pabarabartë në këtë aspekt. Pra, ato aspektin të firo nga mbështetësi tuaj, të paktën me për llogaritjet që kishit bërë para 23 qershorit? Po, e vërteta është që mendonim se do të kishim marrë më tepër. Ndoshta mundet të rishikojmë se si e kemi edhe këtë lloj propagande në mbështetjen tonë tek elektorati. Shpeshherë, për shembull, është të thënë që demokristianët, vatrat e tyre të nxehta i kanë atje ku ka me shumicë të komunitetit katolik. Personalisht asnjëherë nuk e kam parë me syrin fetar një parti demokristiane. Gjithmonë kam qenë më i hapur, pra jam referuar një demokracie kristiane në Europën perëndimore, e cila
e ringriti të gjithë perëndimin e kësaj Europe mbas luftës së dytë botërore, edhe asnjëherë nuk e ka menduar që me që është demokraci kristiane, duhet patjetër që të ketë edhe ndonjë lidhje me besimin katolik. Vetë këto zgjedhje vërtetuan që tamam në ato zona që flitej, që ka një majorancë të besimit katolik, nuk është se demokristianët shkëlqyen. Pra kjo do të thotë... Nuk shkëlqyen demokristianët e Aleancës Demokristiane, jo, apo demokristianët, të gjithë demokristianët në gjitha partitë që i përfaqësojnë? Në tërsi demokristianët nuk shkëlqyen. Nuk shkëlqyen ato zona. Pra kjo të regon që kjo politik, sidomos e ne demokristianëve, nuk është ndarë me që ata janë të besimit katolik, votojnë për demokristianët. Shumë nga ata të besimit kanë votuar për Partinë Socialiste, për Partinë Demokratike, pra dhe për partitë të tjera. Kjo do të thotë që në një farë mënyre, koncepti që ne kemi patur, dhe veçanërisht unë e kam patur gjithmonë në Partinë Aleancë Demokristiane, është për të besuar në një shtrirje më të gjërë, pra të elektoratit të Partisë Demokristiane, ne të Aleancës Demokristiane. Ne për shembull kandiduam kristian apo katolik apo sidoqofshin. Absolutisht. Domethënë sido që të jenë shqiptar, pra shqiptar të cilët e shohin këtë subjekt politik si një urë që e lidh Shqipërinë me Europën dhe absolutisht si një subjekt politik që i lidh ata me një prej besimeve fetare. Zoti Bushati, a ka nevojë të ketë në Shqipëri ka shumë fraksionet demokristianve apo që i përfaqësojnë demokristianët dhe ka ardhur nevoja që të gjithë bashkë të bashkohen në një, është një ide që është hedhur ditët e fundit edhe nga partitë të tjera demokristiane. Jo, unë mendoj që nuk është e nevojshme që të jenë katër parti demokristiane, ashtu siç nuk është e nevojshme që të ketë edhe katër parti socialiste, katër parti demokratike, katër parti të ballit, katër parti republikane. Pra, ç'është e vërteta, partitë janë të ndara, janë të copëzuara. Unë mendoj që ky është edhe një defekt që ka legjislacioni ynë. Ka por, një përpjekje reale për t'i bashkuar demokristianët? Por është edhe një defekt që vjen edhe në përmjet të gjykatës. Më përpara ka qenë Ministria e Drejtësisë, tashti regjistrimi një subjekti politik ka kaluar në gjykatë. Dhe atje, kur ti e shikon që programi kësaj partie është i njëjtë me programin e një partie përsëri demokristiane, qofshin ato socialistë, demokrate, nuk ka rëndësi gjë punë, nuk ke pse domethënë që ti lejosh që të themelohen kaq parti me të njëjtin emër. E kuptoj, po a ka një përpjekje reale? Ka pasur disa deklarata? Ka pasur disa deklarata të cilat... Takime të vërteta, ka pasur? Jo, takime nuk ka pasur, deklarata po ka pasur, këto kanë qenë më tepër mediatike. Unë që është e vërteta nuk është se paragjykoj, unë e vlerësoj që demokristianët të bashkohen së bashku në një subjekt politik. Do të shëtë i dashëm ju të fishit pjesë e këtyre bisedimeve? Normalisht që po, ne kemi filluar me kohë që të përpiqemi që të bashkojmë demokristianët. Dhe ka qenë një moment kur demokristianët mund të agjykonin me seriozitet bashkimin. Dhe ky moment ka qenë përpara zgjedhjeve parlamentare. Pikrisht tashti, domethënë, pasi ne dolëm nga këto zgjedhje, filloi të hapet një kapitull i bashkimit që mendoj se nuk është se kishte ndonjë vlerë të jashtëzakonshme që ne të bashkohemi direkt mbas zgjedhjeve. Po, ne kemi përpara zgjedhje të tjera që janë zgjedhjet për pushtetin lokal, edhe unë mendoj se është hapësira e nevojshme që demokristianët gjatë kësaj periudhe të dialogojnë, të bisedojnë për të arritur në një bashkim serioz, që ky bashkim t'i shërbejë demokristianëve në zgjedhjet lokale. E kuptoj. Ndërkohë, renditja juaj apo rreshtimi juaj me Aleancën e Majt do të sjellë përfitime pas këtij rezultati që ju keni marrë nga 23 qershori, sipas marrëveshjes që keni bërë me partinë më të madhe, të Aleancës, me Partinë Socialiste. Çfarë përfitimi do të ketë? Përgjithsisht demokristianët nuk është se janë parti aq të qendrës së djathtë. Domethënë demokristianët janë partia e qendrës. Bile ka mjaft vende që demokristianët madje janë edhe të majtë. Shfaqen domethënë edhe majtas si subjekt politik. Në qoftë se ne do t'i referohemi pikërisht kësaj filozofie të demokracisë kristiane, pra t'i referohemi përpjekjeve që bëhet për t'i qëndruar afër të vobektit, afër të papunit, afër njeriu në nevojë, kjo të regon se ne në një farë mënyre nuk është se jemi krejt, do me thënë këshu, pranë të djathëve, se të djathët... E kuptoj paka shumë qëfarë po mundoni të më shpjegoni për vendosjen e demokristianëve, po duat të di, a prisni diçka nga fitoria e së Majtës në 23 qershorë? Po... Që ta ekonomizojmë pa konë. Ashtu, aty doja të dilja, vërtet, ju keni plotësisht të drejtë, dhe më thënë që doja të dilja pikrisht aty, që nuk është se bëri në një mëkat Aleancë Demokristiane duke u rreshtuar Majtas.
Tani ky rreshtimi jon majtas, un mendoj se edhe nga lideri i socialistëve Rama, por edhe nga i lëvizjes socialiste Meta, u gjykua si një vlerë e shtuar ardhja e Aleancës Demokristiane në këtë koalicion. Ata vërtet e vlerësuan pozicionimin ton. E vlerësuan, por a do ta vlerësojnë apo rivlerësojnë mbas 23 qershorit? Po unë mendoj, ndryshe para zgjedhjeve, ndryshe pas zgjedhjeve. Unë mendoj se ata duhet të tregohen korrekt me deklarimet e tyre. Pra, nëse ata e konsideruan si një vlerë të shtuar, mendoj se ata nuk mundet dot mbas kësaj fitore tashti të mos ta konsiderojnë këtë lloj vlere. Po, megjithatë zoti Rama e ka bërë të qartë për para zgjedhjeve se si do të ndahej apo si do të ndërtoheshin marrëveshjet në bazë të rezultateve që do të sillin partitë. Është një marrëveshje e shkruar atje. Dhe çfarë shkruhet atje? Në marrëveshjen tuaj me Partinë Socialiste. Jo, është një marrëveshje që të gjithë kemi njësoj dhe të gjithë kemi nënshkruar atë lloj marrëveshje. Përfitoni aty, gjë? Aty në marrëveshje unë e vlersoj faktin që ka dy gjykime. E para dhe më thënë që një subjekt politik vjen në drejtë një pozicioni në ekzekutivin shqiptar, në përmjet një rezultati, por ka dhe një pik tjetër të marrëveshjes që partit aleate do të thotë që të cilët të demonstrojnë se kanë vërtet vlera në përbërjen e subjekteve të tyre politike, mundet që të vinë edhe nëpërmjet këtyre vlerave. A kuptoj, nëpërmjet vlerave njerëzore apo kapaciteteve që mund të kenë brenda partisë. Ktu është rasti për shembull edhe ja. E keni takuar zotin Rama pas zgjedhjeve? Jo, kemi komunikuar kështu. Në një shpresë? Jo, nuk kam diskutuar për shpresa. Prisni dhe kur prisni? Po, ai mendoj se duhet i di, domethënë vetë këto punë, këto nuk janë punë shumë të komplikuara, këto janë punë fare të thjeshta. Mendoj se siç thash, qoftë edhe me marrëveshje, po qoftë edhe me kontribute, ai e di domethënë se cili është kontributi i gjithë secilit, pavarësisht nga rezultati. Unë nuk jam fanatik të qëndroj domethënë rezultatit, se nuk është se edhe Ngjela për shembull që është një njerëz i cili ka dhënë mjaft në opozitë, apo qoftë Gjinushi, apo qoftë Milo, apo qoftë Petro Koçi. Domethënë këta janë disa vlera që janë pranë Partisë Socialiste dhe pavarësisht nga rezultati, unë mendoj që duhet shfrytzuar, duhet të patjetër, domethënë janë disa kapacitete të cilët i vlejnë koalicionit edhe në pozitë, jo vetëm në pozitë. Ja përfunduar e gjithkohë që kishim në dispozicion. Unë të falenderoj zoti Bushati, pasi do të kemi mundësi të takohemi edhe herë tjetër për diskutuar për qeverisjen e majtë, apo ajo të marrë detyrën në shtator. Të nderuar miq, faleminderit që na ndoqët. Ishte i gjithë edicioni qendror i lajmeve mbrëmjen sotme me gjithë përmbledhjen informative edhe hapësirën e intervistës. Mos harroni faqen e internetit oranews.tv, është adresa jonë e përhershme, aty ju keni mundësi të ndiqni të gjitha të rejat e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, njëkohësisht programet tona live. Mirupafshim. Shumë re që ka o babi? Po bi, shumë ka. Babi, ka ndo një gjemë shumë zërëra në botë? Ka zemër ka, shiko është depë.